Departamenti Amerikan I Drejtësisë ka ende të hapur programin për kompensimin e shtetasve amerikan që humbën pronat në valën e konfiskimeve nga qeveria komuniste e Shqipërisë pas luftës së dytë botërore. Kryetari I Komisionit për kompensimin e shtetasve amerikan nga vende të huaja, juristi Mauricio Tamargo, shpjegon procesin e kompensimit dhe kushtet që duhet të plotësojnë individët për të përfituar nga ky program. Kolegja Izabela Çoçoli bisedoi me zotin Tamargo dhe përgatiti materialin në vazhdim. Në bazë të një marrëveshjeje mes Shteteve të Bashkuara dhe Qeverisë Shqiptare në mars të vitit 1995, në kuadrin e normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve, Komisioni për pronat e shtetasve amerikan në vendet huaja krijoi programin për kompensimin e shtetasve amerikan, pronat e të cilëve ishin konfiskuar nga Qeveria Shqiptare para vitit 1995. Në bazë të kësaj marrëveshjeje, shpjegon kryetari I këtij komisioni Mauricio Tamargo, qeveria shqiptare ka rënë dakord të paguajë një shumë parash për kompensimin e këtyre ish-pronarëve, qoftë kur ata banojnë aktualisht në Shtetet e Bashkuara apo në Shqipëri. Shuma është përcaktuar në bazë të standardeve ndërkombëtare të konvertimit të vlerës së përgjithshme të pronave që u përkasin shtetasve amerikan me origjinë shqiptare. Zoti Tamargo shpjegon kushtet që duhet të plotësoj shtetasi amerikan për të përfituar kompensim në bazë të këtij programi. For a US national to have a claim against a foreign government, Për të përfituar nga ky program, prona e shtetasit amerikan duhet të ketë qenë marrë nga një qeveri e huaj, individi duhet të ketë qenë shtetas amerikan kur prona e tij është konfiskuar ose dëmtuar dhe prona nuk është kthyer ose kompensuar në ndonjë formë tjetër. Ne I pranojmë të gjitha rastet dhe për ato që janë faktike ne I kompensojmë pronarët për humbjet që kanë pësuar. Nëse shtetasi amerikan, të cilit I përket prona ka vdekur, kompensimin e përfitojnë familjarët e tij në bazë të trashëgimisë natyrale, por gjithnjë nëse ata janë shtetas amerikan. Zoti Tamargo shpjegon se nëse shtetasi amerikan është martuar me një shtetas shqiptar që nuk ka marrë shtetësinë amerikane, siç ka qenë rasti I shqiptarëve që u kthyen në Shqipëri para luftës së dytë botërore, Bashkëshorti përfiton pjesën e pronës sipas ligjit në Shqipëri që nuk kompensohet, ndërsa fëmijët e shtetasit amerikan, të cilët konsiderohen edhe ata shtetas amerikan, kompensohen për pjesën që u takon atyre. Vlera e kompensimit, shpjegon Zoti Tamargo, llogaritet sipas normave ndërkombëtare. They are compensated at the rate at the value of the property at the time of the Pronari kompensohet në bazë të vlerës së pronës në kohën e konfiskimit. Komisioni përdor mënyrën e krahasimit për pronat të ngjashme në zonë, ashtu siç veprohet edhe në Shtetet e Bashkuara. Në bazë të ligjit ndërkombëtar të kompensimit, kësaj vlere I shtohet një interes bazë për 6% në vit. E gjithë praktika e Komisionit për kompensimin e shtetasve amerikan që kanë humbur pronat në Shtetet e Huaja, thot Mauricio Tamargo, është e arkivuar dhe hapur për publikun. Për këtë komisioni ka faqen e tij në internetit me informacionin që duhet individëve të interesuar në këtë program, ku ka publikuar edhe rastet që ka marrë në shqyrtim. Po ashtu komisioni jep informacion edhe nëpërmjet emailit, si dhe me telefon në numrin 202-616-6975. Komisioni për kompensimin e pronave të shtetasve amerikan të konfiskuara në vendet huaja është krijuar rreth 50 vjet më parë pranë Departamentit Amerikan të Drejtësisë dhe ka gjykuar qindra padi nga shtetas amerikan kundër rreth 20 shteteve në kuadrin e mbi 40 programeve të kompensimit.